këtë vit për ta mbajtur të gjitha zonat kadastrale të Mitrovicës, të komunës së Mitrovicës në jug, ashtu siç kanë qenë parapara e jo ashtu siç po i kërkojnë Serbia përmes kryetarit që ka instaluar në Mitrovicë. Këto angazhime tonat janë në këtë kontekst, në mënyrë që të ketë lëvizje të lirë qytetarëve, mos ketë barikadat, mos ketë ndalim të qytetarëve në jetën e tyre, dhe po ashtu ta përkrahim në mënyrë që të realizoj qëllimin e qytetarëve të komunës së Mitrovicës, po ashtu edhe të veriut të Kosovës, ku qytetarët duhet jetojnë gjithë Kosovën njëjtë. Dhe ka tentativa që të krijohet si vijë të fitore, ndarën administrative, edhe që të merë një ndarën natyrale, lumi i të detaj, dhe kjo është tejet e rezikshme, është e pavranushme, është qëtësuse se si institucionet qëndrore kanë praktis komunën e Mitrovicës, e kanë latë e vetëmuar kryetarin dhe kruventin komunal dhe qytetarët e Mitrovicës. Ka qenë të nëqësi sot dhe po një takim i mrekullushum, në cili gjitho herë do tjetë dhe në të armën, sepse është në interes në gjithë shqiptare ku do që janë që të mbizotran bashkëpunimi, tullëm të bisotojmë dhe të hecëm i përpare. Thank you.